Dialogu me Kosovën duhet të ndalet me njëherë. Për këtë në Beograd, që nga e hëna, po nënshkruhet një peticion online, por serios që është iniciuar nga 10 personat e jetës publike në Serbi për fshirë akademik. Njëri për tyre thëtë se me bisedimet që po bëhen të ndërmjetësuara nga BE-ja e të mbështetura edhe nga Amerika, presidenti Serbis po shkon drejt njohjes së shtetit të pavarur të Kosovës në përmjet dokumentit ligjërisht obligues ndërkombëtarisht. Mismo sada na korak për tim posë një mëqinëm. Ne jemi një hapë largë para okrit të fundit, marë parasysh që Aleksandr Vučić, duke pranuar marveshën e Bruxellit dhe të Ohrit, është i obliguar me pikën 6 se kur të zbatohet kjo ujdi, ai do filloj që të nëshkruaj këtë marveshje, pra njohje jure të Kosovës. Po shtetë mbajtësit në Beograd nuk po flasim për këtë nisma. Më 27 shkurt 2023, Kosova dhe Serbia arritën marveshje bazike për normalizimin e raporteve, kjo si pas propozimit për ujdije, cila në fillim quhej dokumenti franko-gjerman e që më pas u bë evropian. Ndërkohë me 18 mars të vitit që shkoi, dy shtetet u pajtuan edhe për aneksin e zbatimit. Asnjëra nga këto dy dokumente nuk u nënshkrua për shkak të refuzimit të palës serbe që të avaj firmën mbi to. Qysh prej vitit 2011, dy shtetet Ballkanase zhvillojnë bisedime që në fillimet e tyre ishin në nivel teknik. Ato më pas u shëndruan në negociata politike. Më 19 prill 2013, kryeministrat e atëhershëm Hashim Thaçi i Kosovës e Ivica Dačić i Serbisë arritën ujdinë e parë për normalizimin e raporteve, të cilën e parafuan me nënshkrimet e tyre.